Unë jam Flamur Shala, nga firma Focus Strategy GmbH dhe e kem ditën e pranë të 8 tetor 2021 dhe jam mësim online në matematikë. Jam te detyra numër 3 dhe këtu flitet për ndryshimin e shkallëve. Në fillim kanë qenë 27 shkallë me një nëllësi për 16 santin. Dhe gjdo shkallë ka pas nëllësi 16 santin. Tani, këto shkallë janë 18 santin të nëllëta. Dhe tani, kjo është pjesa e parë. Pastaj, këtu, do më thonë, në gjitëm dhe manalt, dhe këtu i kim 80 shkallë, me një nërëci për 17 santin. Dhe shkallë të vjetra, kanë qenë 20 santin të nalta. Dhe pyetja është se sa shkallë më shumë ka me pas sa shkallë më shumë ka me qenë në fund. Kjo është pyetja. Sa shkallë më shumë? Nëse, në fillim kemi pas 27 dhe 16, do të thotë, këtu ka qenë diferenca në altësisë këtu, e shkruajmë këtu në altë, është pra 27 dhe 16. Kështu e kalkulojmë. Dhe kjo është 20 plus 7 herë 10 plus 6. 20 herë 10 janë, ju 30 po 200, dhe të barën zi me 200. 20 herë 6 jam 120, 7 herë 10 jam plus 70, dhe 7 herë 6 jam jo 49, por 7 më pa 42. Dhe shkrym të 320 plus 70 plus 42. Dhe kjo i bjen 390 plus 42. Dhe kjo është 432. Santin, diferencë të nëllëcisë. 432, këtu, në mjetë i kemi të njëto shkallët. Po, nëllëcija është 432 santin, që i bje 4.32 santin. Tani, dojë me ditë se sa shkallë të reja i ndërtuar, sepse, fillim më kemë posë, me dojë me parë më nuk shtu shkallë për 16 santin. Dhe po në gjitëm 4.32 santin. Tani po ndërtojmë shkallë të cilët jenë 2 cm më të lartë. Këtu jenë plus 2, këtu pastaj plus 4, këtu pastaj plus 6, dhe kjo është kënë do të thëtë. Ne duen me pak shkallë tani. Nëmërë 432 pjestu për 18, sa janë? Janë mëjmë nështë në parë kalkulator me kalkulator. Ne dim që 180, me kemë këtu nalt, plus 180 janë 360, dhe distanca në 432 janë 472, plus 72. Pjestu për 18. Dhe kjo është 180 pjestu për 18 është 10, plus 10, plus 72 pjestu për 18, sa janë 72 pjestu për 18?
18 dhe 18 janë 36. 36 dhe 36 janë 72. E pra, 20 plus 4, 24 shkall. Tani kemi vetëm 24 shkall. 24 herë 18. Jenë 432. Vete ajo pjesa e dytë pastaj? Kemi 80 herë 17. Thë distancën e naci është 1360 cm. Që i bjen 13 metra e 60. E pjestuim për 20. 68 shkall. Dhe pyetja është sa shkall më shumë i kemi tani. Numri i shkallëve tani është 104. Dhe me herë ka qenë 27 plus 68, 27 plus 68, 95. Dhe diferenca në 95 në 104 janë 9 shkallë më shumë, dhe të kemi tani plus 9 shkallë. Dhe kjo është korrekt. Mirë.